Im do doja shkurtimisht një vlerësim tuaj mbi çfarë është kjo që po ndodh sipas jush zonja Harxhi. Kjo është një marrje peng e Partisë Demokratike, partisë më të madhe opozitare në fund, nga Edi Rama, i cili dëshiron që të ketë edhe zgjedhjet e 14 majit në tavolinë, ashtu siç e kishte ato të 2019-s që ala Lulizim Pasha në tavolinë. Këtë radhë ai do t'i marrë me dhunë, me gjykata, duke përjashtuar Partinë Demokratike nga konkurimi, dhe këtë radhë nuk ka kartona të ngritur apo duar të ngritura në një sallë të Partisë Demokratike që kërkojnë mos futje në zgjedhje. Pavarësisht që edhe në 2019-ën, me sa kam dëgjuar nga shumë kolegë të mi që kanë qenë në atë kohë në Këshillin Kombëtar, atyre ju shton votoni për mos futje në zgjedhje, pasi nuk do të ketë zgjedhje. Dhe ne nuk do të bëjmë zgjedhje, nuk do të lejojmë të bëhen të zgjedhje. Dhe këto janë thënë nga Lulzim Pasha që në atë kohë ishte kryetar. Dhe kështu kanë votuar të gjithë ata të cilët ishin në atë kohë pjesëmarrës në atë mbledhje të Këshillit Kombëtar. Këtë radh, zoti Rama dëshiron këmbgul madje që ti marri pa asnjë lloj dëshire, pa dëshirën e askujt nga pala tjetër. Përkundrazi, dëshirojnë që ti marri peng këto zgjedhje dhe natyrisht nëpërmjet gjykatës, nëpërmjet vulës, duke harruar kështu që një parti apo demokracia nuk është as vul, as çështje gjykatash dhe absolutisht në asnjë mënyrë nuk mund të përbëjë një vendim të tre gjyqtarëve të korruptuar. Përkundrazi, është vullneti shumicës, asaj shumice që ka 32 vjet që vazhdon dhe mundohet të lufton për të sjellë dhe për të mbajtur tashmë për të ringritur demokracinë në vend. Zonja Harxhi, flasim pak tani, ju keni qenë në gjykatë, në lidhje me zotin Basha. Pse keni qenë ju në gjykatë? Pse keni ndjekur ju?